Ramit liste atyre që ndimojnë është jashtëzakonisht e madhe. Ka njerëz që ndimojnë, edhe e bëjnë, edhe tregojnë nuk ka të keq asgjë, si thonë se tregojnë po besoj edhe me i motivu të tjerë ose me institutë të tjerë që kanë dërguar ato para që ja ku shkuan paratë juaja, ka edhe të tjerë që thjesht japin edhe siç është ajo shpreha në popull që e përdorim e përmendim shpeshherë, nuk e sheh dorë dorë. Absolutisht më rëndësish është që të mos mbetet njëri i uritur apo jo në vendin tonë edhe njerëzit, sidomos në prag të këtyre festave, ti ken ato sofra plot të rreza, plot me bereqet, me të mira. Driton Agon, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për juve në studio dhe për të gjithë televizionistët tanë kudo që janë duke na përcjellur në këtë mëngjes. Siç e thatë edhe ju në hyrje të këtij bashkëbisedimi, do të flasim me Agon Gjinipotoku, njëri nga njerëzit më human apo njëri nga humanistët e komunës së Terizaj, të cilët jo vetëm këtyre ditëve, po pothuajse tashë më shumë vite është i angazhuar në humanizmin dhe në humanitetin për të ndihmuar njerëzit të cilët të kanë nevojë. Dhe jemi pra edhe në prag të festës së Fitr Bajramit dhe do të bisedojmë rreth aktivitetit që është duke zhvilluar ditëve të fundit. Agron, mirëmëngjes dhe faleminderit shumë për kohën që jeni sot në kuadrin të programit të mëngjesit të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Mirëmëngjes nga Feriza, mirëmëngjes për të gjithë shikuesit të RTK-s. Atëherë, Agron, sa do thotë humanizmi vret këtyre ditëve në Kosovë, sepse edhe në Feriza në veçanti, sepse kanë nevojë njerëzit për ndihmën e çdo njerit. Po, dritan, faleminderit për ftesën. Këtë vit, do më thonë, këtë muaj, është muaj me bekë gati vitit, edhe ne kemi dashur që në Feriza tjetë sa më solidar ndaj atyre që ka nevoj. Ne këtu prapa nesh është tjera po që ngritet një tenë që cila qëndran gjatë gjithë muajt Ramazan, do thonë 30 dite, dhe ne këtu kemi shërbyer çdo ditë nga njëmi iftare. Do thonë 30 ditë jo shërbyer nga njëmi iftare. Sot është nata e funit që do të mbyllim tendën për cilën është ngritur dhe ka pasur shumë njerëz që kanë ardhur këtu të gjitha shtresave. Ne kemi dashur ta bëjmë laramani që gjitha ata të drekojmë, të hajmë iftare me të varfrit, të solidarizohemi me ta, të ndihmojmë. Kemi biseduar me ta, kemi bërë takime këto, domethënë 2 orë para iftarit jemi takuar me ata që kanë pasur nevojë dhe kjo ka qenë një mundësi e mirë, edhe të shërbejmë, edhe të dëgjojmë hallet e tyre që të mbajmë një listë, të shohim se si jetojnë ata, kush ka mundësi, kush na orientohet për ndihmë, gjitha këto, domethënë ka qenë një muaj begat. Ne tashmë është sot është nata e Fitr Bajramit. Ne nuk kemi lënë familje që na ka shkruar që nuk do t'i ndihmojmë, të paktën festën e Fitr Bajramit ta presim të gjithë me sofat e begata njësoj dhe ky humanitet vazhdon Feriza që sa vite dhe unë jam krenar që i prini karvani, gjithë atyre njerëzve, gjithë atyre biznesëve, gjithë atyre njerëzve vëllë të mirë që i ndihmojnë atyre që kur ka nevojë. Agon, sa vështirë do të thotë në këto kushte apo njerëzit, sepse njerëzit kanë nevoja të shumta, jo vetëm për gjëra ushqimore, por unë di që gjatë kësaj kohë keni ndarë edhe disa banesa, por ky aktivitet ka vazhduar edhe më herët, jo vetëm tani në kuadër të muajit të fundit. Qytetarët duhet të marrin më shumë se vape, muajin e agjerimit, muajin e Ramazanit, domethënë ka shumë biznese të tilla që ndihmojmë, japin zekatin, ndihmojmë familjet, zbutën zemat, është një ndihmëri më e madhe këtë muaj. Për shembull, në statistikat policore që në Ferizaj nuk di që ka ndodhur një problem gjatë këtij muaji. Këtë kam thënë në fillim të muajit që është një muaj që i cili do të na ndihmon edhe që të pastrohemi, të ndihmojmë një tjetër, por nuk do të ketë edhe shumë probleme me ligjin ose njerëz që do të rrafen ose do të vriten. Kjo na gëzon fakti që në Ferizaj këtë muaj begat ne kemi dhuruar një banesë për një djalë me jetim dhe me autizëm për lartin. Kemi nisur një shtëpi për një ushtar të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, që është veteran i 3 luftrave shkrimtare. Kemi ndihmuar qindra familje, po ashtu kemi në gjitha banatorët kemi lënë para që kushdo që ka nevojë të shkon të merr bana, sidomos për banat për kancer. Dhe po ashtu ka pasur iniciativa të ndryshme. Kemi ndarë ushqim për familjen dhe komunitetin e Shkali, kemi ndarë ushqim për njerëz që janë në karroca që jetojnë vetëm. Kemi dashur që të jemi sa më afër atyre vjetrave që jetojnë, të moshuarve që jetojnë
vetëm, t'i orientojmë, ata kemi ndihmuar shumë operacione ndryshme, shumë nisma që kemi grupuar para qoftë për tri, qoftë për dikë tjetër. Është një fakt që na bën kënaqen, Feliza ndihmua ata shumë dhe uroj që të mos ketë shumë raste, por ja që dita ditës ndodh që të kemi, ne do t'i përgjigjemi secilës kërkesë që na vjen. Ju nuk keni ndihmuar vetëm banorët e Ferizit, por ju keni përgjigjur do të thotë dhe kërkesave tjera jashtë komunës së Ferizit. Por në përgjithësi, sa janë njerëzit human për të ndihmuar njëri tjetrin? Jo, vetëm muajin e Ramazan, kjo aktivitet dhe kjo humanizëm vazhdan edhe gjatë gjithë muajve tjerë, varet prej raseve, për shembull raset e fëmijëve, grumbullohen para shumë shpejt ose djemve të ri. Varet për çka është natyra, sa shumë aparash, po në Ferizaj ka një traditë që shumë atë më dha aparash mblidhën brenda 24 ose 48 orëve, dhe kjo është tashmë fakt publik, sekret publik që e dinë gjithë. Ky është një shpirt humanitar që vazhdon, qoftë fal bizneseve që të cilave jemi gjithmonë falënderues që ndihmojnë qytetarët, njerëz që kanë paga të qëndrueshme. Kjo është që po ndodh në vazhdimsi, është një punë e mundshme në dorën zemër që duhet ta bëjmë, duhet të jesh gjithkohon i kyçur, do të shohrosh, do të përcjellësh, do të komunikosh me ta, me familjarët, prekën, thonë që do të ndihma jonë, varet prej jush, do të ndihmosh, do të publikosh, gjitha këto, po ja që po ja dalim, me vullnetin e Zotit, po na ndihmon atë shumë që të arrijë dikujt të bëj mirë. Agon, fatë raste, sa janë prekse raste, kur i merë një disa raste, do të të cilat? Po shamun... Sepse shpesh e di që të kanë traktuar edhe lëptët. Ta zonë rast i lartë Jakupit, një shmi rritur jetim, para 10 vite i ka dek babaje, dhe është një djallë me autizëm, ka qenë rosti ma i prekshëm, thuaj se që vitin e fundit, se aji nuk e dinë dhe se shka përndurët me tënë, kur për jo bënqetëse dhe banese, pëse përshkrujmë në tënë gjami, pëse përshetitemi, dhe zonë ka qenë një rast shumë i prekshëm, kur një fëmi tek ma vonë e mervesh që është do me banese të rejë, dhe ne kemi asistuar që aji mos të lagojnë nga banese mujnë e madhërishëm të Ramazanet, dhe ndihemi shumë krenarë për këtë, dikush një haxhi, e ka dhoni banes komplet për të ndihem shumë një kur shë rastet tila, po ka shumë rastet prekshme të fëmijve cilët me smundje që do të intervenuat shumë shpejt, edhe familjarët varin shprejsat se do t'i ndihmosh. Ne nuk bëjmë dalime në asni komunitet, asni nacionalitet që ti ndihmojmë dikuj së dikuj tjetër ju, rastet e fëmijve edhe gjithat të smundje në barabart për neve, ashtu që shemi të barabart para Zotit, edhe ne po synojmë që ende ta vazhdojmë këtë punë, rastet që ka. Po të ishtë pikrisht pysë këto, dhe thëtë, a do të vazhdojmë edhe pas muajt Ramazani, sepse jo vetëm gjatë muajt Ramazani. Po, me emrin e Zotit po, ne do t'i ndihmojmë njerëzve në vazhdimësi, muajt e vjes ka kauza tjera, do të shohemi me mërgjimtar, do të shohemi me dikën tjetër, uroj që mos kemi rastet shumë atë mëllat pa rast, që do të shkojnë në Turqi ose në Itali, ose dikën tjetër që grumbullojmë, për fatin tonë të mirë shumica atyre, shumica, se 99% tyre janë gjallë, njerëzve që janë dërguar për shërim, kjo në fakt nga bënë krenarë që në gjitha rastet që një kemi ndihmuar janë sot shëndoshim, ju këthejmë familje, si takon rrugët, për shëndesin, thirin për kafe, është një gjest shumë manë që vetëm bamirësia të epë këtë ndjenë, edhe në urej që të ketë edhe njerëz tjerë që do të mire me bamirësi, do të fillojnë nga pak, dhe do të arrinë aty ku duan, nëse kanë besim në qytetarë, nëse njerëz dhurojnë para, ju ndihmojnë. Kjo është një, nuk shpesh shere, këmë thonë, drejtonë, edhe në ndaja tona që kemi pasë, që nuk ka gjama të mirë se me bo mirë, me bo dikën të lumëtur, prej lëtëve të dhërimit, prej lëtëve të pashpresës, mi këty me një jetë, mi u dhonë vëllënet, do të bëhet mirë, mi bo një, ti të bësh njerëz me banesa, tja jesh gallët, është një diçka që vëshë Zotë e shë problem. Agon, do të keni një listë, po se do një listë, apo si është gjendjet që duhet të ndihmuar, apo ne, është një parë, keni ndo një kriter, apo betëm ata që ka nevoj dhe ju si eshini të arsyshme për të ndihmuar? Rastet urgjendet, smundjes dhe jetimet, bujnë për beashtime që janë hynë në rend të parët, do të një veprojnë edhe regionin 05, shumë shpesh jemi në Kaçani, kanë të lezë dhe nështime që gjejnë familje dhe ju ndihmojnë, do më thonë kjo nuk ka të bëjve të me Ferizaj, nga që në Ferizaj është gjendja shumë ma e mirë, do më thonë i kemi listuar gjitha ato që kemi me prioritet, por ja që dhurimi banesave shtëpive, do më thonë përshkën duke rëndë, nuk kemi shumë familje që kemi të adresune në zyre kërkesat e tyre, por gjendja në Kaçani këdhe në hanë të lezë dhe shpak
Makma e shtirë, do që nga që nuk ka një zhvillim të atyre komunave të hëshme, si që është Ferizaj, por ne kemi marrë gjitha rasti që në adresohen. Kriteret jenë, për shembull, të jetë sa më meritor, të mos ketë kush në banesë, të mos ketë shtëpi të vetën, nëse ka trual, ne ju adresojmë që të ndërtohet një shtëpi. Gjejmë bizneset, unë në fakt jam njohur lidhë se bizneset me familjarët. Unë gjatë gjithë kohës jam terren që shon njerëz, shon shtëpia të vjetra ndalen, bisedoj, shon dëgjoj njerëz që më shkruajnë për bona, për raste, për njerëz vetëm dhe unë marr ato raste, domethënë nuk besoj që kanë ndonjë rast Ferizaj që nuk e di, edhe që nuk mundohet ta vizitoj të paktën një herë, të marr nga ofër. Doat informatës parë që të shasë si e gjenë ati ndimojmë, ma ndej synaj të gjenit donatur dhe ta kryim rasin. Sa është tirë të fitohet besimi për gjithë këtë humanizëm? Unë e përbërse që kjo popull kërë taj besimin gjithë shka është e fështirë, po ma ndej mund bërë gjithë shka me cilat nispa që ti merë ata të përkrajnë. Unë ka vite, thuaj se 16 ose 17 vite që marrë aktivitetet e domicilisë, tashme kemi arritur në tjetër nivel, që dhërojmë qesa, dërtojmë shtëpi, grumbullojmë para, por nuk është që nuk ndihmojmë me pagu shqimore, me bona, ose dikën shumat vogla. Besoj që nëse bënë me sinceritet edhe nëse ke besimi qytetarëve, nëse ke njëtën e mirë të Zoti, edhe Zoti do të ndihmon, qytetarët i kra, por pa përkra një bizneseve qytetarëve, nuk besoj që do të mundësh t'ja dalësh, që ta rrish, sigurisht shumë atë shumë që dikush të atë nesën qytet, t'je shfalenderuas, t'ka për qafe, t'a pesh një kafe, unë përdu me t'a dhuru këta, unë përdu familja ime, përdu me t'pa, a bërë me taku me babën, më ka avë lapi i gërbetit, po dërë me taku që ma ke bunit mirë, o shumë krenarë, se në qytet ta konë shumë njerë që ta zami i ke posë gjatë viteve, ju ke ndimuar, që ty nuk të kujtuan se jënë bu begi vite, edhe begi shumë rase që ne kemi arritur dhe përkrojnë e gjithë, që ti sistemojmë, ti adresojmë kërkesat e tyre, të faktën ti presim zyre, ti athemi një fjallë të mirë, t'ju api vëllënet, nga që ka shumë të atilë që vinë, po dojmë e diskutu, a më në që marrë një rrugdalje, që shë kjo punë, ku cilën mjek me i me konsultu, ne kemi po besoj punët mirë me gjitha institucionë, si do mos me mjekët Ferizaj, që raset tona i marrë parasysh, i adresojmë kërkesa për aperem, për gjithë shka banatorët nga mi kuptojnë, bizneset, marketet, jenë gjitha ato që, do më thonë, ju them, ti meri këtu familje, edhe një tradit që më bëhet shpesh në Ferizaj, në shkujen shumë njerë që unë përdu me majtë një familje për vit, tër vitin, unë du t'ja heqi banat, unë du t'ja pagu i banesën, unë du t'ja dy banesa me qera për dy vite se tri vite mi gjej familjet. Kjo është, do më thonë, bëmirësia gjitha niveleve, e gjitha shtresa që më mundu me ta inkorporojmë, që gjithve t'ju dalim dhime dhe t'a bëjnë një të mirë përbashkët. Vanë edhe njërë, falenderit shumë për këtë bashkëbisedim dhe uroj që me këtë rast mos keni punë dhe të gjithë njerëzit të cilët ka nevojë do të ta zgjidhin në problemin e tyre, sidomos të mbijetesës me gjëra ushqimore, por pse jo dhe atyre të banimit. Faleminderit, shkruaj rastet që gjithëve atyre që kanë dëgjuar, Zoti t'ja ketë pranuar dhe urime e festës Fitr Bajramit, shëndetet mira në familjet tuaja. Faleminderit shumë edhe njërë. Agon, pra ishim në bisedë me Agon Gjini Potokun rreth çështjes humanizmit që po zhvillohet në komunën e Ferizajt edhe më gjatë. Studio.